E të dashur shikues të Mirëmëngjesit Kosovë, jemi rikthyer në studio dhe tashmë kemi të ftuar mjeku në studio që kemi paralajmëruar edhe në fillim të emisionit, është doktor David Piccolotti, është urolog. Do të flasim me mjekun lidhur me trajtimin avancuar të prostatës, është një teknik e re e cila po quhet teknik me avull që nuk është përdorur më herët në Ballkan. Buongiorno. Doktor Davidi vjen nga Padova, është italian, doktor siç e tha edhe urolog, pra, Delfina. Do të flasim fillimisht se çfarë është prostata. Initially we will be talking about what the prostate is, if we may. Okay. Prostate is a sexual gland. Prostata është gland seksuale. And Seksual. this gland create the fluid to make move sperm into the eggs of the woman. Dhe kjo e krijon spermën, njëta krijon spermën për të bartur tek vezorët e femrës. The problem is that this gland is inside near the bladder. Problemi ekziston për shkak se e njëjta gjendje është e vendosur afër mëshizës së urinës. So when this gland enlarged, it was bigger, close the channel where the urine passes. Dhe e njëjta në rastin kur rritet, kur zmadhohet, e mbyll edhe kanalin përmes të cilës i cili përdoret për transferimin e lartë përmendur, do themi. So create problems for to urine. It's not at the start of the enlargement. The problem are low. Dhe e njëjta krijon me zmadhimin e njëjtës krijohet problemi me urinimin. Fillimisht kur fillon të rritet, fillimisht problemet janë të vogla. Like more frequency to go to urine in the night or in the day. Si për shembull urinimi më i shpesh të gjatë natës apo gjatë ditës. Then the flow is lower because you have the stop to pass. Në njëjtën kohë dhe rrjedha e të njëjtës është e ngadalësuar për shkak se kjo e parandalon rrjedhën normale, kalimin e bllokon lirimin e plot. It blocks the flow. The full relief. Outside. Yeah. And sometimes you cannot urine. So it's necessary to put inside a catheter. Nga njëherë bilari e drejt depozita ku nuk mund të urinohet fare, kështu që ka nevojë që të intervenohet me kateter. I dim që ka statistika ndryshme, ndoshta për vendet, por sa është përqindja e burrave që vuajnë nga kjo disease? Edhe cila është mosha e tyre? What is their average age as well? After the age of 50, about 18%. 80%. Pas moshës 50 vjeçare, kjo përqindje arrin diku mbi 80%. And we have 3 diseases. Ekzistojnë 3 smundje në këtë drejtim. One is BPH, benign prostate hyperplasia. It's a benign tumor. E para është BPH-ja, hiperplazia benigne e prostatës. The most common. Që është më e zakonshme. After 50. Pas moshës 50 vjeçare. Benigne. Prostatitis. Prostatitisi. Younger people. With infection? Infection, yes. I cili ndodh tek të rinjt edhe përmes infeksionit. The most dangerous, the prostate cancer. Edhe më e rrezikshme është kanceri i prostatës. Each disease are different symptoms. Simptomet dallojnë tek secila smundje. So BPH is not like prostate cancer. Me fjalë tjera, BPH-ja nuk është e ngjashme me kancerin e prostatës. But the big problem is that prostate cancer haven't symptoms. Problemi kryesor është që kanceri i prostatës nuk shfaq simptome. So it's very important to make prevention with exam like PSA.
Kështu që është blood exam. Kështu që është e rëndësishme që të bëhen ekzaminime mjekësore përmes PSA-s në këtë rast. Doktor, para se të kalojmë, flasim specifikisht për smundjet dhe trajtimit tyre. A mund flasim si mund ta mbajmë një prostatë të shëndetshme? We can maintain a healthy prostate. How do Before we came make sure to the prostate? Oh, Parandalimi. Prevention. prevention is impossible. I say that Is it a style of life? Është stili i jetës? Is it food? A është ushqimi? the problem is that the enlargement of prostate is physiological. Është e pamundur. Like you have white hair, so you have a prostate more bigger. Kjo është praktikisht e pamundur për shkak se si thinja e flokëve, kjo është diçka që shfaqet në zhvillëmin i prostatës njëjtë. You can reduce symptoms with some type of food, without eating some type of food like pepper, like shrimp, like some chili food. But Simptomet mund të zvoglohen duke mos konsumuar ushqime të ndryshme siç janë specat e djegsa, karkalicat e detit apo të ngjajshëm. but there is not specific science no. which confirms. No. A dhe cilat janë ushqimet që këshillohen? Nuk kanë të tilla? There are no foods that are suggested to be consumed in such instances, no? No. No. Atë nga këto 3 smundjet për cilat Out of the ju 3 folët diseases që that you janë mentioned. most common, That më are të the shpeshta. most common ones. Cila është më e shpeshta? Which is the most frequent one? BPH. Okay, the first one. The first one is Adimi. Që është benine, apo jo? Benigna. Që është benine. Yeah. A është e trajtueshme? Sa është e Is trajtueshme? it treatable and the extent to what it can be treated? Yes, it's treatable. A ka simptoma Are there cilat mund të symptoms cilën to sepse it thamë and që what they kanceri may be atje because you nuk ka mentioned that the simptoma nuk cancer paraqet? doesn't have any Paraqet kjo- symptoms. So does this have any symptoms specifically attached to it? Yeah, the symptoms are the frequency Frequency of the urine. of the urine, especially in the night. Simptomat janë shpeshtësia e urinimit, sidomos gjatë natës, Weak Për shkak fluid. pozicionit apo jo? due to the positioning of the body. Apo? Yeah, Po. yeah. Weak flow, Rjedha e dobët. E dobët. not E pamjaftueshme. burning Djegje. urine, Djegsime. burning urine, Djegja Po, gjatë djegsime urinimit. gjatë urinimit. and urgency. Edhe urgjenca, nevoja Urgjenca. urgjente për This is Nevoja që typically gjithmonë ke nevojë, the feeling that you always have to to go to the the bathroom. Frequent Okay. Nevoja që nevoja që gjithmonë Shpesh, po. sa më shumë me dalë. Doktor, kur duhet të Doktor. fillojnë të trajtohen When pacientët should me the medikamente, kur stop duhet të receiving intervenohet medication, pastaj, nëse flasim and pak when për should there be trajtimin tash. treatment intervention, medical intervention as such. The difference between using only medication and Okay. Medication are the first step. If The they doctor is the first step. yeah, the doctor because Jo, mjeku është Po, hapi i doktori është parë. hapi i këtë parë. rast. okay. Medication is the first therapy, and when this therapy failed, you go to. It's necessary to do surgery therapy. We have many type of surgery Surgeries. therapy. Ilaçet janë hapi i parë, do të thotë dhe nëse në rastin kur këto dështojnë nuk arrin rezultate, atëherë kalohet tek intervenimi kirurgjik. The classic one is called TURP, transurethral resection of prostate. Edhe trajtmani i parë është TRUP-ja, trajtimi transurethral i prostatës. Yeah. Intervenimi i parë kirurgjik, kjo mund të jetë. Intervenimi i parë. And then? First surgical Yeah, intervention. yeah. But one problem of this type of classic therapy surgeries is that after this you don't have more ejaculation. Mirë, po problemi me këtë trajtimin e parë klasik, ta themi, intervenimin e parë kirurgjik klasik, se të përdoret në këtë rast është që nuk ka më ejakulim. So many men don't want to do this type of surgery because there is this problem. They don't feel a real man after that. Shumë mashkuj nuk e parapëlqejnë ti nënshtrohen këtij trajtimi për shkak se mas kësaj nuk ndihen më si mashkuj. It's not true, but for some men mund të jetë problem. so it's a problem. Në vërtet nuk është ashtu, nuk është e vërtet, mirë, po për disa mashkuj kjo parasit problem.
So now they are developed some new treatment, surgical treatment, to prevent this type of problem with ejaculation. Tani janë duke u hlumtuar, duke u parë mënyra se si të eliminohet ky problemi I mungesës së ejakulimit. A minimal invasive therapy. So you can treat like QRP, but preserving ejaculation, anterograde ejaculation. Ka një trajtim të Një avancuar, trajtim I avancuar, I cili është ngjashëm me trajtimin që u përmend më herët të RUP-ja, por që nuk e bllokon por që ejakulimin. nuk e bllokon ejakulimin. Është kjo metoda me ovull që po e përdor. Yeah, it's called resume, the name of technique. As steam water is injected inside prostate. Ovulli I ujit injektohet drejt në prostat. And the steam create damage in the of the cell of prostate cell. Dhe ovulli në këtë rast e krijon damin tek qelizat e prostatës, But not to ejaculation. por jo për ejakulimin. So the prostate, the largest prostate, become smaller, but the ejaculator duct don't be damaged. Në këtë rast vetë prostata zvoglohet dhe nuk shkaktohet dëm tek kanali ejakulimi. Që sa kohë zhvillohet ky trajtim, aplikohet ky trajtim? For how Dhe long has this sa treatment është treguar I been suksesshëm applied tek and how njerëzit? successful was it? It was created 6 years ago, Është krijuar para 6 vitesh. and the result are good result in 85% of patients. Dhe rezultatet pozitive janë tek 85% të pacientëve. Kemi varet prej fazës së dëmtimit të prostatës. This se all të depends rritjes. on the stage of the damage to the prostate. Depends of the how much is big the prostate. Varet prej madhësisë, sa është e If- zmadhuar If prostata. it's too big, the technique is less effective. Nëse prostata është shumë e zmadhuar, atëherë teknika ka rezultate më të ulta. E cilën teknikë e preferon doktori më shumë? So which technique would you prefer though? It's not my problem. No, as a doctor, It's I prefer mean, the patient. as a Because doctor. Kretë For- varet prej for, pacientit. Nuk for është- me, it's the same. po When mos I të njëjta. talk about the different type of surgeries, I ask to the patient, what do you want to do? Kur flasim për teknika të ndryshme të intervenimeve kirurgjike, gjithmonë pyetet pacienti se çka dëshiron të bëjë. No, sa For mirë që po example, pyetet pacienti. 80 Great that you a asked the patient patient. 80 years old, Maybe it doesn't Then matter yeah. if the it's ejaculation will be the- blocked. sometimes I have yes. some patient You explain to the Yeah, patient there is- what's the measures that you're going to take, what the specific surgery is going to Çfarë intervenimi do to him. kirurgjik do t'i Pa do t'i përkthehen so edhe gjevën, it's eh? important that the patient know well what happened. and then he chooses. Yes. Gjithmonë është e rëndësishme që pacienti të di se çka do të ndodhë dhe normalisht zgjedhja përfundimtare Doktor, është e tyre. kjo është fundi I bisedës tonë, unë This besoj is që the end ka of our, ka discussion. shumë për çka të I flasim. know that there Unë besoj would që be a lot ne to speak prapë do t'ju about. kemi juve në Prishtinë Most që likely do we të will have you flasim in Pristina once për again. këto tema që unë Just besoj që on the njerëzit topics kanë that nevojë të dinë Patjetër. dhe mënyrën se si mund të trajtohen And këto. how these can be treated. Ne falenderojmë shumë. We thank you Faleminderit. greatly. Thank you very Grazie. much. Grazie, grazie a voi, grazie.